jemi gatshëm të gjithë, edhe ju po bëni pjesën tuaj, prefekti patjetër, edhe ju koordinim, forca dramatosa janë në dispozicion edhe mjetet edhe me njerëz, nëse të duhet. Rreshtet do të vazhdojnë, intensiteti diku do të jetë i lartë, diku mesatar, mesa po shoj, po zona e Lezhë dhe Durrësit do të ketë intensitetin më të lartë. Kështu që ndaj dhe jemi sot tu edhe me ministrin, kemi zhvilluar sot një mbledhje të komitetit të menaxhimit të padgjësive natyrore, prefekti edhe në kryetari bashkisë kanë qenë prezent. Gjithë ministrat janë që lidhen pra me fushën si ministri i bujqësisë, ministri i shëndetësisë, ministra e infrastrukturës dhe energjisë, mos kryeministra janë edhe në territor duke parë nga afër gjendjen e infrastrukturës kritike apo të pikave nevralgjike, po edhe kemi mobilizuar gjithë sistemin e reagimit. Duhet të thënë që të gjitha bashkitë, të paktën bashkitë në zonat me rreshje intensive të këtyre ditëve kanë bërë një punë shumë të mirë me kanalet kulluese, sepse sapo shohim që sapo bie intensiteti rreshjeve, uji kullon dhe i liron ato zonat e pushtuara nga uji, që në këtë komunë, pra në këtë njësi administrative të Dajçit, kemi disa 10 hektar në ujë, por kur ra intensiteti rreshjeve ato u liruan më njëherë, për shkak të punës së mirë të bërë me kanalet. Gjithsesi, forcat armatosura janë në dispozicion edhe me mjet edhe me njerëz për të ndihmuar banorët nëse do të ketë nevojë për evakuim apo kur ka kalueshmëri të vështirësuar. Kemi patur vetëm 3 evakuime për informacion tani edhe të publikut, 3 evakuime në në Malsinë e Madhe për shkak të daljes nga shtrati të Projit të Riollit dhe në Bërdic forcat armatosura po ndihmojnë me mjetet e tyre kalueshmërinë, nuk ka ujë në banesa, nuk ka nevojë për evakuim, por kalueshmëria është vështirësuar dhe për të arsye po i ndihmojmë. Jemi në gatishmëri në gjithë Shqipërinë së bashku në koordinim duke mbajtur të aktivizuar sistemin e reagimit të emergjencave civile, do të përballojmë këto ditë me rreshje të shtuara, të cilat nga njëra anë na japin lajmin e mirë sepse po mbushen basenet ujore, pra do të kemi më shumë energji të prodhuar në vend, por nga ana tjetër ka dhe pasojën negative të përmbytjeve të cilat duhet i përballim. Kryetar, shumë faleminderit për punën e shkëlqyer që keni bërë, siç e thash, me kanalet të ujit të kusë dhe për gatishmërinë tuaj. Prefekti gjithashtu është në kryet punës për të koordinuar gjitha bashkitë e qarkut të Lezhës, ashtu si dhe prefektët e tjerë në qarkun e Shkodrës, Tiranës, Fierit dhe Vlorës, ku do të ketë më tepër rreshje.